Pak ditë më parë në rrjetet sociale arabe u shfaqur pamja e një ushtarit maskuar në Siri që lufton me trupat opozitare të Hayat Tahrir al-Sham. Ushtari prezantohet si pjesëtar i batalionit Alban, fakt që tregon se sërish në Siri nuk mungojnë shqiptarët, ashtu si 10 vite më parë. Ka zëra që një pjesë e madhe e këtyre vullnetarëve janë fëmijët e shqiptarëve të vrarë në luftën e parë ndërmjet ISIS dhe Bashar al-Assadit, por edhe grupe të tjera që kanë qenë përreth një vici operativ mercenar në Gaza. Sipas të dhënave të agjensive perëndimore, mësohet se është shërbimi sekret turk MIT që drejtohet nga njeriu i afërt i Erdogan Ibrahim Kalin, shkruesi i fjalimeve të sultanit, i cili ka rekrutuar shqiptarët në radhët e rebelëve sirian, ndërkohë që ministri i jashtëm i Turqisë është Hakan Fidan, i shkreu i shërbimit sekret. Edhe para 10 vitesh ka qenë MIT, i cili jo vetëm ka rekrutuar njerëzit që ngritën ISIS që të merroj botën, por edhe i ka furnizuar me armë dhe ka financuar logjistikën luftarake. Turqia është një nga aktorët më të fortë në lojën siriane, por edhe më gjerë pasi kërkon të dobësoj faktorin kurd, duke i vënë përballë sunitët që të mos kthehen në faktorin kryesor. Rifillimi i madh i konfliktit sirian lidh dy epiqendrat që po riformojnë ekuilibrin e fuqisë në botë, ato Ukrainas edhe ato të lindjes së mesme. Pra jemi në plot kuptimin e fjalës në një luftë të nxehtë, në të cilën të gjitha fuqitë maksimale janë pak a shumë të përfshira drejt për drejt. Një vështrim në hartën gjeografike jep një ide të vazhdimësisë që nga fusha sarmatiane nëpërmjet detit të Zi duke prekur Kaukazin dhe përton drejt Levantit dhe gadishullit arabik duke kulmuar në Jemenin e kontrolluar nga Huthi kur themeli i kalimeve mes detit Mesdhe dhe deteve kineze. Konflikti i cili ka nisur në udhkryqin e tre perandorive të mëdha euroaziatike, ruse, persiane dhe osmane, që përkthyer me ngjarjet e sotme kemi përplasje ndërmjet SBA-ve dhe Kinës për hegemoninë planetare me qendër në Indo paqësor. Javën e shkuar lajm kryesor në botë u bën ngjarja kur një përzierje alarmishme dhe milicive xhihadiste rebelve anti-Assad pushtuan Aleppo ndër braktisur nga trupat e Damaskut për të nisur me shpejtësi drejt kryeqytetit. Siria ka rihyrë në ekuacionin e luftës botërore pjesë-pjesë duke sjellë një imperativ tjetër ndarje e re mbetjeve të Sirisë. Aktori i parë në lojë është Izraeli dhe përplasja e tij me Iranin. Për Jeruzalemin, objektivi strategjik është të thyej ose të paktën të liroj korridorin perandorik iranian që lidh Teheranin me Mesdheu nëpërmjet Bagdadit dhe Damaskut me një dalje në Beirut dhe një shtojc të paqartë në Sana. Prandaj sulmi ndaj Hezbollahut në Liban, i cili vazhdon në mbulesën e një armpushimi fiktiv, ofensiv që e detyroi Partinë e Zotit të mbulonte krahun sirian për të mbrojtur Beirutin dhe rrethinat e tij. Është një nga mira paradokset e lindjes së mesme që ata që përfitojnë taktikisht prej luftës janë grupet e Kaedës të ricikluara për përdorim perëndimor, të cilat në një nivel strategjik i shërbejnë planit Izraelit për të dobësuar boshti sunitët e ish al-Kaedas, të cilët me mbështetjen e fshehtë amerikanëve duan të mbrojnë kurdët për të penguar zjerimin turk drejt dhe përtej Eufratit. Turqia është sponsori kryesor i rebelëve xhihadist për 8 vjet. Erdogan është kthyer në Levantin e vjetër perandorak me objektivin e dyfisht për të shtypur kurdët e PKK-s dhe për të ushtrirë përtej kufive aktual drejt lindjes dhe jugut, duke ndjekur gjurmët osmane dhe parimet gjeopolitike të vendosura në paktin kombëtar të Ataturkut 1920. Ky objektiv është i mundur vetëm nëse SBA-t evakuojnë pjesën e tyre të Siris, ndërkaq të djathtët izraelit kanë nxjerr kartën e Izraelit të madh, çka ka të dhëna për një ribërje të lindjes së mesme, duke prishur atë që ndodhi nga Stalini, Roosevelti dhe Churchilli pas luftës së dytë botërore. Po shqiptarët çfarë duan atje? Herën e parë përveç traumave të tmerrshme familjare, edhe shërbimi sekret shqiptar u konsiderua si një bashkëpunëtor në tolerimin e terrorizmit.